Përshëndetje, në minutat vjues të edicionit qëndror të lajmeve në Radio Televizionin 21, zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë që të shmangin çdo lloj përshkallëzimi, duke bërë me dije se në rast të kundër do të veprojnë me mjetet të tjera dhe jo me deklarata politike. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano thanë në Bruxelles se raporti Borrellit për heqjen e masave që u vun për shkak të gjendjes në veri nuk është përmbyllur ende dhe se vendet anëtare të BE-s do të jenë të parat që do ta marrin vesh për mbajtjen e tij, duke i cilësuar spekulime pohimet e zëvendës kryeministrit Bislimi se raporti ka përmbajtje pozitive. Bashkimi Evropian e cilësoj shqetësues se gjendja një pjesën veriore të Kosovës pas të ndërmarjes, si që tha, të hapave të njanshëm dhe të pakoordinuar që si pas ti quen në përshkallëzim të situatës. Një zëdhënës i BE-s Peter Stano, duke ju referuar hapave të qeverisë e Kosovës në pjesën veriore, tha se masat e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës u vun saksisht për shkak të përshkallëzimeve të vazhdueshme në këtë pjesë të Kosovës. Ai tha se BE-ja pret që Kosova dhe Serbia të bëjnë hapa të nevojshëm për shtendosje e situatës. Both sides have obligations. Pra të dyja palët kanë një çështje këtu dhe të dyja palët kanë obligime dhe kanë detyrë që të bëjnë çdo gjë të mundshme së bashku me aleatët e tyre, me partnerët e tyre, që të parandalojnë çfarëdo forme të përshkallëzimit tjetër. Nëse shohim më shumë përshkallëzim, atëherë Bashkimi Evropian është i fortë dhe nëse është e nevojshme do të reagojmë ndaj përshkallëzimeve dhe veprojmë gjithashtu me diçka tjetër dhe jo vetëm me deklarata publike. Ne sinqerisht besojmë se secili po bën më të mirën për të shtendosur gjendjen dhe po bën hapa që do të na ndihmojnë të shmangim ciklin e vazhdueshëm të përshkallëzimeve dhe të kthehemi aty ku duhet, e ky është dialogu, duke kërkuar zgjidhje për zbatimin urgjent të marrëveshjeve në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Bashkimi Evropian i vendosi masat ndaj Kosovës në qershor të vitit e kaluar pas shpërthimit të dhunës në pjesën veriore të vendit, ku dhjetra pjestar të forcës paqruajtse u lënduan pas përplasjes me protestues serb, që kundërshtuan dërgimin e kryetarëve shqiptar në ndërtesat komunale në veri. Një raport i përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell për heqjen e masave u tha se mund të jetë përgatitur dhe zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi shpejtoi të thotë se ka njoftime se raporti i Borrellit rekomandon heqjen e tyre. Raporti çdo shit të dorëzohet par dje, po kanë një pjesë e komisionit apo figurat e caktuar brenda komisionit kanë kërkuar edhe pa pështyrje, dhe unë besoj që njëti do të dërguhet për aprovim në këshill gjatë javës së ardhshme. Përmbajtja e raportit me sa dinë është pozitive dhe do të rekomandohet heqja e masave. Por zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha në Bruxelles se raporti i kërkuar nga vendet anëtare nuk është dorëzuar ende dhe do të jenë ata të parët që do të dinë për përmbajtjen e tij. Kjo është një çështje institucionale mes përfaqësuesit lart dhe vendeve anëtare. Nuk na duhet dikush nga jashtë që të provojë të spekulojë për përmbajtjen dhe për afatin kohor. Do të bëhet në kohën kur të jetë e përshtatshme për përfaqësuesin e lart dhe vendet anëtare, dhe përmbajtja do të jetë për vendet anëtare që të shohin të parat dhe të diskutojnë e pastaj të ndërmarrin vendimet e nevojshme. Dhe kur kjo do të ndodhë ose ka ndodhur, ne natyrisht do t'i njoftojmë homologët tanë Kosovë për rezultatet. Nuk ka vend për spekulim dhe nuk duhet të shohim arsye për këto spekulime publike dhe paralajmërime nga aktorë të ndryshëm. Policia e Kosovës tha se gjendja në veri vazhdon të jetë delikate, por e qetë. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veriut Veton Elshani i tha Radio Televizionit 21 se policia po punon në parandalimin dhe zbulimin e veprave që cënojnë sigurinë. Situata e sigurisë në Kosovë u cilësua jashtëzakonisht e rëndësishme nga ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s Lordi Robertson, i cili megjithatë përjashtoi mundësinë e shpërthimit të një konflikti të gjerë, por për liderët e Kosovës, Serbia vazhdon të jetë kërcënimi më i madh në Ballkan. Disa ditë pas kapjes së një arsenali të armëve në veri, policia e Kosovës e cilësoi gjendjen e sigurisë në këtë pjesë të vendit si të qetë, por ende të brisht. Zëvendës drejtori i policisë e Kosovës për rajonin e Veriut Veton Elshani bëri me dije se forcat policore janë të angazhuara që të ofrojnë shërbimet për qytetarët, por edhe për zbulimin e veprave dhe të kryerësve të dyshuar të tyre. Situata e sigurisë në veri të vendit vazhdon të jetë qetë, por delikate. Policia vazhdon të kryejë detyrat e saj të përcaktuara me ligj në ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve dhe në parandalimin e zbulimin e veprave penale.
Sasia e kapur e armeve që prej 24 shtatorit të vitit e kaluar, kur një grup i armatosur serb sulmoi policinë e Kosovës në Banjsk, me që rast u vra një pjestari policisë e Kosovës, vlerësohet të jetë e konsiderushme dhe policia tha se dyshon për lokacionet e ndryshme ku mund të jenë vendosur ato. Rasti i Banjskës ngriti shqetësimet e sigurisë dhe forca paqëruajtëse e NATO-s në Kosovë u përforcua me mbi 1000 trupa shtesë. Ndërkohë, Kfori tha se ishte i gatshëm për çdo lloj situate, ndërsa ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s Lord Robertson e cilësoi si jashtëzakonisht të rëndësishme sigurinë e Kosovë. Robertson qëndroi në Kosovë në 25 vjetorin e çlirimit të saj. Siguria e Kosovës është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe kjo është arsyeja pse NATO përforcoi trupat e saj edhe këtu. Kjo është arsyeja pse siguria në këtë vend do të ketë rëndësi në të ardhmen, por edhe pse siguria ekonomike do të ketë rëndësi edhe për brezin e ri. Robertson përjashtoi mundësinë e një konflikti të ri të përmasave të gjera në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor, por tha se ndërhyrja ruse në Ballkan po bëhet përmes një lufte kibernetike. Prej muajsh, lideret e Kosovës kanë gritur shqetësime për ndërhyrjen serbe në veriun e Kosovës dhe ministri i mbrojtjes Ejub Maqedonci ka bërë të ditur se disa njësi të ushtrisë serbe janë vendosur në brezin kufitar me Kosovën. Kryeministri Kurti e tha pak ditë më parë se Kosova po përgatitet për çfarë do sulmi që mund të ndodhë. Nëse Federata Ruse do duhet të filloj një luftë të re, atëherë do duhet të ndaj ushtrin për atë luftën e re, ndërkohë që në Balkan këtë gjë mund t'ja delegoj Serbisë. Prandaj, kërsnimi serb është më i madh nga sa duket. Megjithatë, unë besoj se kërsnimi në të njëjtën kohë ka një lloj efekti të paparashikuar nga ana e tyre. Kjo po ndërton mbrojtjen e imunitetit të Kosovës. Por autoritetet serbe e kanë mohuar synimin për të përshkallëzuar gjendjen në veri dhe kanë thënë se angazhimet e tyre ushtarake po bëhen për nevoja të brendshme. Diplomatët e huaj ndërkohë thanë se në rast të një përfundimit të luftës në Ukrainë me fitoren e Putinit, gjendja në Ballkan mund të përshkallëzohet. Për ish kryeministrin e Shqipërisë Pandeli Majko, Kosova megjithatë është më e sigurt sa i përket kërcënimeve nga Serbia sesa Bosnia e Hercegovina. Kosova është shumë e garantuar se sa Bosnia e Hercegovina. Është kjo rrethan që ka të bëjë së pari me prezencën e NATO-s, por është dhe një rrethan tjetër e cila thot në kujtesën e këtyre 25 viteve se nëse preket Kosova, do të preket edhe Shqipëria. Hapja e urës së Ibrit po konsiderohet si një problem tjetër politik për të cilin faktori ndërkombëtar kërkon që të diskutohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles. Ndryshe nga qëndrimet e aleatëve, zëvendës kryeministri Adonika Gërvalla paralajmëron hapa pozitiv për urën e Ibrit, mirë po shton se janë të vetëdijshëm që nuk duhet rrezikuar siguria e vendit. Për këtë temë, opozita vlerëson se duhet koordinimi i ngushtë me aleatët, ndërka që analistët kërkojnë nga qeveria që hapja e urës të bëhet pa shumë zhurmë politike. Kryesore mbi lumin Ibër e cila ndan Mitrovicën në pjesën jugore të banuar me shumicë shqiptare dhe pjesën veriore të banuar kryesisht nga serbët, u riaktualizuan në fund të majit, për të cilën çështje Bashkimi Evropian kërkon të diskutohet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi në Bruxelles. Megjithatë, zëvendës kryeministri njëherë është ministrja jashtme Adonika Gërvalla thotë se ka hapa pozitiv në këtë temë, gjithnjë sipas saj duke mos rrezikuar sigurinë në këtë pjesë të vendit. Edhe tema e urës, edhe tema të tjera janë tema të cilat duhen trajtuar me seriozitet nga ana institucioneve tona, si ato lokale, ashtu edhe ato qendrore, dhe strategjia e kësaj qeverie në forcimin e dialogut, në forcimin e sovranitetit, pa rritur rrezikun, është strategjia më frytëdhënëse që kemi parë gjatë 25 vjetëve të fundit. Pra, ne duhet të vazhdojmë të bëjmë hapa pozitiv, ndërkohë që jemi shumë të vetëdijshëm që nuk duhet të rrezikojmë territorin tonë, nuk duhet të rrezikojmë qytetarët tonë, nuk duhet të rrezikojmë institucionet tona të sigurisë. Hapjen e urës së Ibrit e konsideron të nevojshme edhe shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri. Megjithatë, ai ngre dyshime se kjo temë po zhvillohet për agjenda elektorale. Pavarësisht kësaj, Tahiri kërkon koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për hapjen e urës në mënyrë që, siç thotë, mos të ketë kthim prapa. Kur qeveria merr një veprim, pyetja por që shtruhet është për çka po marrim këtë? Qëllimi është qëllimi.
është qëllimi para zgjedhjeve me i tregu publik që po i bojmë do veprime në veri, për shkak se s'ka bo asgjë, apo është qëllimi për me të vërtit me forcu integritetin edhe sovranitetin tonë atë pjesë. Për me e bo këtë pjesë, duhet do të të me pos një bashkëpunim dhe bashkërendim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës fillimisht. Ura duhet hapet. Mirë po, kur të hapet ura, shteti nuk guxon me u kthy mrapa. Ju kujtohet vendimi, unë problemin e kam, nuk e kam problemin, a hapet se ura duhet me u hap, duhet me na ndihmu. Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe vende tjera me u hap ura. Unë problemin e kam që këta marrin vendim portar ka tani kthehen. Ndërkaq, analisti politik Dritro Arifi mendon se për çështjen e hapjes së urës së Ibrit nuk duhet bëhet shumë zhurmë politike, duke pasur parasysh qëndrimin e faktorit ndërkombëtar. Qeveria e Kosovës më duhet në heshtje që ta bëjë këtë veprim të hap urën, por pa shumë zhurmë, sepse realisht edhe, si po themi, ajo presioni i madh që mund të ekzistojë nuk është më siç ka qenë më parë, por ashtu edhe qëndrueshmëria e Komitetit Serb nuk është e njëjta siç ka qenë më parë. Pra në një farë mënyrë është një pozitë e favorshme, por duhet bërë me hapa të kujdesshëm. Për hapja urës gjithsesi besoj që ajo do të ndodhë ndoshta shumë shpejt, sepse është më shumë çështje humane dhe drejtave të njerëzit sesa që krijon probleme. Pra unë besoj që më shumë do t'i ofroj Komitetin Serb që të integrohet ndoshta edhe më shpejt në institucionet e Republikës së Kosovës. Revitalizimi i urës së Ibrit ishte paraparë në marrëveshjen për lirinë e lëvizjes të arritur mes Kosovës dhe Serbisë më 2015-ën në Bruksel. Edhe pse 6 vjet më parë kanë përfunduar punimet me investime milionshe të BE-s, ura vazhdon të jetë mbyllur për veturat. Bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë duhet të përfundojnë shumë shpejt me një marrëveshje finale, vlerëson ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu. Si pas ti, përfaqësuesit politik duhet të jenë të kujdesshëm në negociatat me Serbinë, sepse, si që shpreh, zvaritja e këtij procesi tregon synimet e Serbisë që në Bruksel të bisedohet për statusin e Kosovës. Analistët politik shprehin shqetësim se zvaritja e arritjes së marrëveshjes finale me njohje reciproke i jep mundësi Serbisë të kërkoj kompromise shtesë ndaj Kosovës. Bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë viteve të fundit janë fokusuar në zgjidhjen e problemeve kryesisht teknike, përfshirë targat, letër njoftimet dhe sfundmi edhe valutën serbe dinar. Por çështja e njohjes reciproke duket se ka mbetur pezull. Ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, që mori pjesë në bisedimet e Vjenës, i ka bërë thirrje faktorit ndërkombëtar që bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë të hyjnë në fazën përfundimtare, duke shprehur shqetësim se Serbia përmes zvarritjes së procesit synon të ashtri ndikimin e saj për depërshkallëzimin e Kosovës. Bashkia ndërkombëtare duhet bëjë një trusni të jashtëzakonshme në Serbinë që të ketë kujdes me këto makinacione dhe të ndërprejat këj proces në mënyrë që të hyjet në një fazë përfundimtare në kuptimin e relakset të marrëdhënieve dhe ndërtimit të marrëdhënieve të mira si fqin dhe çdo gjë tjetër që nënkupton shamjen e sovranitetit Kosovës, çështja e amputimeve të caktuara që ata kanë pas për dëshirë të bëjnë, çështje të tjera që përmes Kosovës të ngrisin kriza në rajon edhe të bëjnë rajonin destabil dhe përgjithsinë t'ia bajtin Kosovës të lihen anash. Ai tha se zvaritja e rezultateve konkrete në dialog tregon qartë synimet e Serbisë se në proces të dialogut të diskutohet për statusin e Kosovës. Çështja e statusit ka përfunduar. Njëherë për gjithmonë ajo duhet ta ketë të qartë, këtë e thonë edhe gjithë miqtë e Kosovës, dhe Kosova mund të cenohet as sovraniteti, as integriteti i saj, dhe as ta hapën formulat që bëjnë shkurtçip shkatërrimin e strukturës institucionale të saj. Përfaqësuesit e partisë në pushtet thonë se me Serbinë ka të lashe në proces të dialogut për shkak, siç thonë, qasjes së saj destruktive. Deputeti i këtij subjekti politik Mefail Bajçinovci kritikon BE-n se nuk po bën trysni mbi Serbinë për një marrëveshje finale me njohje të ndërsjellë. Dhe Serbia, duke e pasur që nuk ka pasojë edhe pas sulmeve, edhe pas pengesave që po i bën mekanizmat ndërkombëtar, unë mendoj që Serbia do të vazhdojë e tutje dhe do të kemi të lashe të përditshme me Serbi. Por ndërkohë analistët politik kanë pak pritshmëri për një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë me njohje reciproke. Albinot Maloku fajson edhe qeverinë e Kosovës për, siç tha, pranimin e një marrëveshje në orë për normalizimin e marrëdhënieve, duke hequr dorë nga njohja e ndërsjellë. Qeveria aktuale ndryshoi kursorin duke pranuar planin franko-gjerman
që përpasoi la hapësirën e vet të diskutohet për një dokument tjetër përfundimtar, pa pasur dokument përfundimtar. Dialogu si i tillë nuk shoh që mund të përmbyllet, do të plasim edhe për çështje tipit që do shtej përkasim vetëm Republikës Kosovës. Deklarimet e përfaqësuesve të pushtetit se marrëveshja e ohrit me Serbinë parasheh njohjen de facto apo de jure të Kosovës nga Serbia, i hedh poshtë analisti tjetër politik Lutfi Bilalli. Madje sipas tij Kosova dhe Serbia janë larg një marrëveshje të tillë. Sipas dokumenteve që kemi deri më tani, nuk ka të bëj me njohen de jure. Përfaqësuesit diplomatik në Kosovë dhe Serbi kanë aktualizuar një debat mbi një marrëveshje të mundshme midis Kosovës dhe Serbisë, në të cilën do të përfshihet njohja reciproke midis dy shteteve si një zgjidhje përfundimtare. Por Bashkimi Evropian ka thënë se kjo e gjitha varet nga vullneti i Kosovës dhe Serbisë. I dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak do të takohet me kryeministrin e Serbisë Miloš Vučević në Athinë, ku gjatë dy ditëve do të zhvillohet konferenca ndërkombëtare Paqja dhe Zhvillimi Qëndrueshëm, ka raportuar mediumi serb Tanjug. Në njoftimin e lëshuar nga qeveria e Serbisë nuk janë bërë të ditura temat e këtij takimi ndërmjet Vučevićit e Lajçakut. Ministri për Komunitetet dhe Kthim, Nenad Rašić, është shprehur i gatshëm të përfshihet në hartimin e draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë. Ai thotë se kurdo që qeveria do të nisë hartimin e një drafti për Asociacionin në bashkëpunim me serbët lokal në Kosovë, do të japë kontributin e tij. Konsideroj që ky asocion pasi që është një marrëveshje, sipas që është një obligim i cili është marrë që me vite, konsideroj dhe po i rekrutoj se marrëveshjet ndërkombëtare kanë një fuqi pak më fort ose nalt se sa ligjit lokale dhe normale që obligimet duhet të respektohet. Dhe kjo për mu nuk ka kur par dushim dhe une si gjithmonë po inkurajoj, jo vetëm kryeministrin, por në nivelin teknik që një gjë e tillë se për këtë formimin e asocionit nuk do të bëjë një të themë shtu shkelje o qoftë të kushtetutës, qoftë të ligjve të Kosovës. Dhe normal është ai elementi aty i cili garanton që nuk do të ndodhe një gjë e tillë, i cili thuhet dhe po ju rekujtoj, kjo ka qenë pika e dytë mosgavosha marrëveshjes 2016, ku thuhet që këtë marrëveshjes pari duhet të kaloj përmes kushtetutën dhe ligjit të Kosovës. Ose thot diçka sikur që këtë marrëveshje duhet të jetë në harmoni me kushtetutën e ligjit të Kosovës. Kthehemi në studio me informacione të tjera. Në 81 vjetorin e lindjes së profesorit dhe mendimtarit politik Kukshin Hoti, kryeministri Albin Kurti ka bërë homazhe pranë bustit të tij, si dhe ka vizituar shtëpinë muze të Kukshin Hotit në Krushtë të Madhe. Kryeministri Kurti ka thënë se ata që janë fajtorë dhe përgjegjës për zhdukjen e profesor Kukshin Hotit e kanë arkivën e zhdukjes së tij. E vërteta për profesor Kukshin Hotin me siguri ndodhet në arkivat e Beogradit. Ajo është zhdukur pas lirimit nga burgu dhe atë menjëherë në maj të vitit 1999. Prandaj, ata që janë fajtorë, ata që janë përgjegjës, ata e kanë edhe arkivin e zhdukjes së profesor Kukshin Hotit, ka thënë Kurti. Ai po ashtu theksoi se tashmë ka një komision me vendim të qeverisë që do ta bëj ribotimin e veprës së plot të Kukshin Hotit dhe njëkohësisht do të botoj edhe tekste, dokumente të pabotuara deri më tani, duke rikujtuar që një pjesë konsiderueshme e teksteve janë djegur atëherë kur është djegur shtëpia e cila sot është shtëpi muze. Në 25 vjetorin e çlirimit, Komuna e Vushtrisë mbajti disa aktivitete. Kjo ditë u shënua duke nderuar lartë kontributin e personaliteteve në fusha të ndryshme, duke ndarë çmime e mirënjohje. Të ngritur në këmbë në nderim të himnit kombëtar, qytetarët e Vushtrisë filluan manifestimin e 25 vjetorit të çlirimit. Në këtë ngjarje u kujtua sakrifica e dëshmorëve, ish luftëtarëve, por edhe të gjithë atyre që kontribuan në një forma tjetër. Për këtë ditë është gërshetuar mundë e sakrifica të kryetari Komunës së Vushtrisë, Ferit Idrizi. Andaj si pas ti, kjo ditë është fest për mbarë qytetin dhe jo vetëm. Është dita me veçantë, është dita me madhe, për të gjithë qytetarët e tanë, për Komunën e Vushtrisë. Është dita me shenjtë. Është dita që u pagun me gjakun e dëshmorëve dhe martirëve, brez pas brezit.
Kjo krem të erdi fal gjaku të dëshmorve gjymtyrëve të invalidve, thashe i Pyseni, përfecues nga shoqata e të dalurve nga lufta. Është dhënë një kontribut i madh i popullit tonë, me vite të tëra, për varë luftës ushtrisë lindore të Kosovës, gjaku të dëshmorve të krumbit, gjymtyrëve të invalidve të luftës, mundit të luftarve të lirisë sot jetojmë të lirë. Për një fjalë rasti me këngën Lulkuqet e Kosovës, u prit edhe profesori shkrimtari italian Mario Massaro. E më da mundësinë të isha këtu ndër mes juve e të festojmë bashkë klirimin të ushtrisë. Jam këtu me shumë kënaqësi, e nuk ishte hera e parë që vinë në Kosovë, pse kam shkuar në vitin të 82 në seminar. Komuna e Vushtrisë ndau çmime jo vetëm për ata që kapën armët në kohë lufte, por edhe për ata pak njerëz që luftuan analfabetizmin, për ata që patën guximin të ngrisin zërin për shkollimin e vajzave. E sa të përmendet shkollimi vajzave, s'ka si të mos shkruhet emri veteranëve të arsimit Nagjie Buqincës dhe të ndjerit Fahri Buqinca, çifti që qëllim jetësor patën shkollimin e vajzave. Ata shkuan fshat më fshat dhe identifikuan vajzat të cilat nuk mund të shkolloheshin e ndihmuan me bursa në shkollimin e tyre. Pas një kohë ata themeluan Fundacionin Buqinca përmes të cilit pastaj shkolluan edhe mbi 200 vajza që sot fal ndihmës së tyre ato kanë profesionet që kanë dashur gjithmonë. Unë kam linë diko tjetër, e që linja parë. Linja e dytë ishte karirë, ku shkrivë dorë e mësovin vështretë. E deshta vështretë, e du akoma frymojnë me frymën e vështresë. Këta që në asovën lirinë, në kanën porosi, vazhdoni të duani Kosovën shumë, vazhdoni të punoni të gjithë ndershëm për te. Çmime u ndanë edhe për shumë gra e burra, dëshmor, ish luftëtar, profesor e të tjerë që shtruan udhëm për liri. Për nder të ditës së shlirimit, Komuna e Vushtrisë mbajti edhe aktivitetet të tjera me këngë valle të përgatitura nga të rinjtë e qytetit. Kalojmë tek një zhvillim tjetër që shfaq huliganizmin e tifozve serb në kampionatin evropian. Federata e futbollit e Kosovës ka njoftuar se ka bërë reagim zyrtar në UEFA për shkak të shfaqjes së flamujve, sloganeve dhe thirrjeve të tifozve serb me mesazhe politike, shoviniste dhe raciste kundër Kosovës. Kjo ndodhi para dhe gjatë ndeshjes Serbia-Angli në kuadër të Euro 2024. Shfaqja e papenguar e mesazheve dhe thirrjeve të tilla në një event madhështor si Euro 2024 është e pakuptim dhe absurde. Përmes thirrjeve të tilla dëshmohet urrejtja e mbjellë në opinionin publik në Serbi ndaj fqinjive të saj. FFK në ankesën e paraqitur me dëshmitë nevojshme në UEFA ka kërkuar masa të rrepta disiplinore ndaj Federatës së Futbollit të Serbisë si recidiviste e rasteve të tilla. Ndryshimet në ligjin e ri për KPM, i cili parashel licencimin e medjave online, monitorimin e tyre dhe gjoba deri në 40.000 euro, po shihen si të gabuara dhe nuk janë në përputhje me standardet e Këshillit të Evropës. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, përfaqësues të medjave si dhe profesor universitar, bëjnë thirrjet që të merren parasysh rekomandimet e Këshillit të Evropës, pasi, siç u tha, 80% e këtyre rekomandimeve nuk janë marrë parasysh nga qeveria e drejtuar nga lëvizjeve të vendosje. Kryetari i AGK-s Gjemail Regja vazhdon të bëjë thirrje qeverisë që ligji të mos miratohet në lexim të dytë në kuvend, pasi që i njëjti ka shumë mangësi. AGK-ja ka bërë të qartë bashkë me të tjerë aktor të interesuar edhe gjatë përcjelljes së diskutimeve në komisionet ndryshme që ligji për KPM ka shumë mangësi dhe si tillë nuk duhet që të dërgohet në kuvendin e Kosovës për miratimin e dytë, fatkeqësisht nga një analizë që ka bërë Forumi për Integritetin e Informacionit në kuadër të NDI, më shumë se 80% e rekomandimeve të Këshillit të Evropës, ekspertëve të Këshillit të Evropës nuk janë marrë parasysh nga ana e Partisë në përshtatje vendosje dhe kjo është për
keqardhje që gjitha ato vërejtje shumë të cilat janë vërejtje tona cilat janë reflektuar në raportin e Këshillit të Evropës nuk janë marrë parasysh dhe ne vazhdojmë të bëjmë thirrje qeverisë që të mos vazhdoj për ta dërguar në kuvent këtë ligj. Profesori universitar Arben Fetoshi u shpres se ndërhyrja eventuale e politikës në punën e medias do të ishte cënimi më i rënd për demokracinë dhe lirinë e shprehjes në vendin tonë. Ajo që ka të bëjë me opinionin ligjor të Këshillit Evropës dhe shqetësimet e ngritura nga Bashkimi Evropian lidhen me tendencat përkatësisht mundësit që në të ardhmen me ndryshimet ligjore të krijohet një hapësirë e ndërhyrjes politike në veprimtarinë e medias, gjë që e cenon lirinë e medias që është një nga standardet themelore të Bashkimit Evropian sa i përket krijimit të hapësirave që politika të ndërhyjë në punën e medias, gjë që do të ishte cenimi më i rëndë për demokracinë dhe për lirinë e shprehjes në vendin tonë. Kryeredaktori i ATV-s Lart Hoxha tha se nëse nuk përfillen rekomandimet e Këshillit të Evropës, atëherë do të miratohet diçka që herët apo vonë do të dëshmohet si e dëmshme për punën e mediave. E mira e Kosovës është që KPM-n, Komisionin e Pavarur të Medjave, nuk e ka agjencitë pavarur në dosido, çfarë janë 20 tjera. Është kategori kushtetuese dhe si e tillë duhet partit politike dhe institucionet me pas shumë a shumë kujdes kur e ndryshojnë ligjin. Është dashur të merren parasysh ose duhet të merren parasysh rekomandimet e Këshillit të Evropës. Nëse nuk përfillen rekomandimet e Këshillit të Evropës, jemi kamiratojmë diçka që herat avon do të shmohet që është dëmshme. As ligji, as politika nuk mundën në Kosovë me mshel fjalën e lirë se këtë punë jemi ka e kallëzojmë që ma shumë se 30 vjetë edhe jo kjo klas politike, po do klasa politike shumë atë fuqishme, shumë atë poshtra, shumë atë represive, nuk kanë qenë qendje me mbyll median edhe fjalën e lirë. Nëse insiston politika që çdo video me u monitoru prej KPM-s, atëherë duhet të gjendet metoda që KPM-ja të bëj monitoring edhe të portaleve, monitoring të pjesëshëm. Mirë, po për këtë punë KPM-s i duhen shumë njerëz, i duhen shumë pajisje, i duhen shumë pare, edhe duhet shumë kohë. Ky projekt ligji dorëzuar më 27 vjetor të vitit 2023 parashet që platformat për shpërndarje të videomaterialeve dhe mediat online të nënshtrohen regjistrimit nga KPM-ja nëse dëshirojnë të publikojnë audio e videomateriale. Projekt ligji ka kaluar në lexim të parë në kuvend më 7 mars. Për më shumë informacione klikoni në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbëjtje.